Përshëndetje, unë jam Fisi edhe mezi jam tu prit vitin e ri. Mas jam tu prit vitin e ri me shumë qef, këto janë 5 senet që kena mi pi për vit ri si vjet. Në vendin e 5 i kena këtu që na shqiptarët i kena shumë marak. Coca-Cola Font Frutti, si është ky fruti çto. Këto janë jo alkoolike, ke shtëpia dikush do të më pi, ja, de, se për nimer, shkon me bo. Të pijet jo alkoolike, tash se di kjo sa për vit ri, mirë, po, mundet me hi edhe një. Rasuj, Rasuj, besoj kishte drejt vitin e ri shumë fort. Qëre, era vjet, mirë po, gripin do të më largu diqysh. Në vendin e katërt e kena rakinë e shtëpisë. Kjo është ekskluzivisht pije babalorëve edhe të vjetrëve. Unë nuk e di qysh mundesh me pi lo aceton edhe më të kënaqsh. Mirë po, dikush e pi edhe i pijet. Zakonisht masi ti pi një tri copa ja nis mu nxe dhe ja nis me livdu Albin Kurtin, po s'ki shka i marrësoj pune. Viti i ri është veç shtëpisë. Qëre, shumë keq nëse dale pret me shoqni, kështu që do të me duru babën në shtëpi. Në vendin e tretë vin këto tronat. Gjeki, Gina, Vodka. Kësi që janë marak shqiptar me dalë në fotografi me to. Qëre, mu më ka varros menja që neve kërkujnë as na pijen çdo sen e mirë, po e ka një farë lezeti, për shembull kur ta marrësh një vodka, të qet një 6 Red Bulla edhe me nanën, edhe me bon një foto ke shtëpia bashkë. Janë pije shumë trona, kështu që kur ti peni duhet me pas kujdes, për më kalu sa ma mirë ditën e ardhshme, mundesh me marrë një hangover shot, po gjym bica. E merr një hangover shot e pen. Atë nesër s'ki problem me krye. Në vendin e dytë e kena kulturën edhe edukatën e tavolinës. Pijet grave, venat. Se di tash atë pijet e bardha po e kuqe, mirë po, edhe mund pijen ka pak kjo që i thash pijet grave, po na i gore se gratë nuk pinë fshin. Dhe që e ndjenja, kur ta kafshat gotën me shtikëll, e t'ja bajsh pak shto, edhe i merr erë. Era hala detergent që i ke lo gotat. Se ty me ti verës janë e fsherë, po hajta me del. Ka mejtë edhe ky gjas me bo. Do, pineve. Jem bo 6 metëm sa pëqisin në TV-shi. Shka po thot? Voto, voto. Edhe në vendin e parë vjen dashuria e preferume jem. Diçka që sa nreq ditën, natën, le natën e vitit ri, po ta nreq natën, sa herë dash me shoqni, një birë e ftoft. E kur ta marrësh një birë në dorë dhe e qil, kur t'ja hesh kapokin, si më thirr shfaler kanë telefon. Është një farë excitement. Mu për vetin pinë ma shumë të birrat, ju kallzoj drejt. Mirë po, këtë ata që i pinë birrat e din që si me hangër buk, të ngin diqysh. Unë jam Fisi edhe këtu kem 5 pijet që kena me i pi për vit ri. Faleminderit. Shimi, çka kena me pi për pavarësi.